A e dini cila është ngjyra e syve më e zakonshme në botë? Një infografik i bazuar në të dhënat nga Atlasi Botëror zbulon se shumica e njerëzve kanë sy kafë. Më pas është bluja me 8-10%, pastaj ngjyra lajthi me 5%, ngjyra e qelibarit e verdh me të njëjtën përqindje, më pas gria me 3% dhe në fund me ralla është jeshile me 2%. Sipas indeksit për sa i përket përfaqësimit, kafja e errët është më e zakonshme në Afrikë dhe Azinë Jugllindore. Kafe e qelur është me zakonshme në Europë, Azin Perëndimore dhe Amerikën Veriore dhe Jugore. E gjelbra, ngjyra më e rrallë e syve, është me përhapura në Europën Qendrore, Perëndimore dhe Veriore.